Sadiku. Faleminderit për kohën. Para se të flasim mbase për letrën e Blinken, me siguri keni përcjellur sot zhvillimin në Kosovë rreth asaj që po diskutohet, pra për çështjen e organizimit të referendumit të Serbisë në për territorin e Republikës së Kosovës. Së fundmi ka pasur edhe një të themi deklarim të Departamentit Amerikan të Shtetit, ku i është bashkuar themi thirrjes së shteteve të Quintit dhe BE-s për të lejuar një referendum të tillë. Si e shihni ju krejt këtë zhvillim? Po, këtu po shihet se ka një lloj ngërçi, domethënë në shtetet e Quintit janë të qarta në insistimin se duhet të mbahet referendumi ashtu siç ka ndodhur edhe në vitet e mëparshme, ndërsa institucionet e Kosovës, qeveria por edhe opozita janë kundër, janë vetëm përmes votimit të zyres ndërlidhëse dhe përmes votës. Do të thoja që është e qartë se institucionet e Kosovës duan të ndryshojnë praktika që kanë ekzistuar deri më tash. Është kjo, a duhet të ndodhë kjo në këtë rast, apo a mund diskutohet me faktorin ndërkombëtar që do më thanë edhe nëse do të ketë një përjashtim për rast e referendumet, si do të levizin drejt një praktike të pranueshme në Kosovë, ajo është besoj çështje. Kështu që do të mbetet, do të shihen mirë, po vrejet gjithnjë më tepër se Kosova do të mos bëjmë ato lëshime, ato kompromise për suverenitetin që i ka bërë në të kaluamën me Serbinë, dhe kjo në fakt është e kuptueshme përderisa Kosova do të përfundimisht arrijë njohjen e ndërsia me Serbinë, edhe të mos ketë kështu situata të veçanta. Dhe normalisht në këso rast është zoti Gashi, pra Kosova ndodhet në një utkryq me vendet mike, veçanërisht me Shqipërinë, pra që ka raporte jashtëzakonisht të mira viteve të fundit dhe refuzimi, a mund të themi të krijoj momentum tjetër për marrëdhëniet e të dy vendeve? Po, marrëdhëniet janë esenciale që të ruhen, dhe njëkohësisht edhe suvereniteti i Kosovës është një gjë që natyrisht në syrë saj duhet të kenë si ligj gjithmonë. Kështu që duhet gjendet formula për të kalimin e situatës këto fundat në pajtueshmëri, do të thoja, sidomos me Shqipërinë dhe me aleatët, duke bërë qartë se nëse jo për këtë rast, në të ardhmen Kosova e ka një rregull tjetër dhe do të zbatoj praktika që zbatojnë gjitha shtetet tjera normale. Por me një komunikim shumë të afërt, dhe mund besoj që përveç seancës të zakonshme për kuvendit nesër, po ndodhen këto komunikime shumë të afërta mes aleatëve të Kosovës, sidomos SBA-s dhe me qeverinë e qytetit të tjera. Po, në kafshi pra këtij zhvillimi që ndodhi sot, brëm pa atë një tjetër pra letër nga Washingtoni, sekretari amerikan i shtetit i u drejtua me një letër të radhës kryeministrit të vendit Albin Kurti. Se keni parë ju çfarë mesazhet ka dërguar kjo letër tek institucionet dhe qeveria e vendit? Po, do të them përgjithsisht ishte natyrisht njohëse e marrëdhënieve shumë të afërta mes SBA-s dhe Kosovës, e përkrahjes vazhdueshme të SBA-ve për suverenitetin e Kosovës, gjerimin e saj, dhe vurin theks dy gjëra, dhe thëja. E para ishte që në mbështetjen e SBA-ve për procesin e dialogut me Serbinë, qëllimi është një rrëja ndërsjellë. Pra gjë që ka thënë dhe zoti Biden me letrën e parë që dërgoi pasi që fitoi mandatin e tij si president, tashmë po përsërit zoti Blinken një vit para se na erdhi ajo letra e kaluar. Por ana tjetër është që nga ana e Kosovës ka disa pritje prej faktorit ndërkombëtar dhe SBA-ve në veçanti, të cilat kanë bërë me ato quhen në letër të drejtat e pakicave, mirë po kjo më shumë i referohet të bërjes së asociacionit të komunave me shumicë serbe dhe vendimit të gjykatës kushtetuese për tokat e manastirit të Deçanit. Dhe tash mbetet për qeverinë e Kosovës që të vlerësoj se kur dhe si mund të trajtohen këto çështje. Unë besoj që nuk mund të kenë ndonjë një shkëputje nga njëra tjetra. Pra, gjithsesi, nëse do të bëhet një formë përfaqësimi i komunitetit serb Kosovë përmes asociacionit apo diçka të ngjashme, ajo duhet të ndodhë pikërisht në momentin kur Serbia pajtohet për njohjen e ndërsjellë, sepse çka kemi parë na deri më tash është se secilën herë që kemi një ngërsh të tillë ku i kërkohet diçka më tepër Kosovës,
edhe nëse Kosova e pranon, Serbia do të vijë me kërkesat e radhës. Kështu që interesi i Kosovës do të thëja është që ta artikuloj se ne duam gjithashtu të përfshihen në një marrëveshje gjithëpërfshirëse përfundimtare që parashë njohjen, por parashë gjithashtu do më thënë letësira të ndryshme që mund bëjë Kosova në kuptimin e pakicës serbe në Kosovë. Dhe aty pra flitet për këtë momentum të ri që duhet ta krijojnë institucionet e Kosovës, ka shi proceset të dialogut, mirë po që, se që kemi diskutuar edhe herve të tjera, pra duke që palet janë largë një marveshe të tilë finale. A mund tjetë viti 2022 të themi pik ku do të mund të ketë rezultate ose efekte se cila diskutim në këto rrafshe? Po kjo është një lloj si thosh një shkëndi në këtë fillim vit që të rinisët pra me angazhimin në dialog. Dialogu është i lehtësuar nga BE-ja, por natyrisht SHBA-ja se aleat kryesor i Kosovës është gjithë një shtytës i këtij procesi gjithashtu. Unë besoj që tashmë fillon një lloj ore e re nga kjo periudhë deri në fund të mandatit të presidentit Biden, pa periudhën 2-vjeçare, ku pas zgjedhjeve që priten në Serbi këtë vit, do të mund të rifilloj angazhimi, ka dy, si thosh, shumica të shëndosha politike, qoftë në Kosovë, qoftë në Serbi, e dim se cilat janë temat, është njohja ndërsjell, është në basen një lloj rregullimi i më të qeshur i të drejtave të pakicës serbe, dhe këtu do të përfshihen pra në një marrëveshje. Unë besoj që afati për këtë është periudha 2-vjeçare, ku do të mund të ketë shumë diskutime, mirë po, ashpërsimi i pozicionit të Kosovës që ka ndodhur është për shkak se ka pas një moslevizje fare në drejtimin e Serbisë ka shi njohjes së Kosovës. Kështu që unë nuk do të befasohesha në emër dhe besoj që shumë shpejt do të vi një letër e ngjajshme për palën serbe e cila bën presion tek ata që të lëvizin drejt njohjes së Kosovës si një gjë e nevojshme jo vetëm për Serbinë, por edhe për marrëdhëniet e saj me botën perëndimore. Por si duhet t'i përgjigjet pra Kosova, themi, këti momentumit të ri, ose kësaj qasje të re të shteteve të bashkuara të Amerikës, karshi këti zhvillimi me dialogun? Ose si duhet t'a shfrydzoj realisht Kosova këtë momentum? Po i duhet t'a shtket një diplomaci aktive të anës Kosovës që të, dhe më thanë, rivendos këtë në prioritetet e politikës tjashme dhe të bashkëpunoj me SHBA dhe të kërkoj jo vetëm se ndihmën e SHBA për arritjen njohjes nga Serbia, por edhe ndihmën e SHBA për ndryshimin e qasjes të vendeve mos njohëse. Dhe në fakt të shohim se të dyja këto pengojnë integritetin, subjektivitetin ndërkombëtar të Kosovës, pra edhe njohjen nga Serbia edhe pesë vendet mos njohëse. Përderisa mund të ketë ndihmë më të madhe tek këto vende, natyrisht se edhe Kosova në anën e saj mund të punoj për një asociacion apo për një zgjidhje të pranueshme për të që nuk ka të drejta ekzekutive, por që një farë forme përmbush nevoja për fajësimi të serbëve në Kosovë. Kështu që